Me rastin e festës së Fitër Bajramit pranë myftinis Durrës, kanë qenë prezent për të dhënë urimin e tyre kryetari i Bashkisë Durrës Vanjushdako dhe prefekti Roland Xhelilaj. Ata urojnë jo vetëm qytetarët dursak, por të gjithë muslimanët për mbarësi dhe mirësi në familjet e tyre. Ju uroj gjithë familjeve dursake, gjithë besimtarëve musliman, gëzuar këtë ditë të madhe, paqe, begati, lumturi në shtëpitë e tyre dhe për të mirën e gjithë dursit dhe të armën e fëmijëve tanë. Ju uroj gëzuar Fitër Bajramin, paqen, lumturin në familjet e tyre, në njëjtën kohë duke qenë që të gjitha festat fetare janë festa të gjithë komunitetit musliman, katolik, krishter. Uroj gjithë qytetarët dursak të kemi një vit të mbarë me suksese, me dashuri, me punë, me gjithë të mirat.